Eu testoi olandezii cu reședetie, atmosfera special, sigur că e vizitură europeană. Friță, ca rrug dhe ratje. Nëse mund të marrësh në një përshtypje nga tifozët që janë aty në shesh, e ke të mundur, Linda? Ku do festosh sonte? Si? Ku do festosh sonte? Shqipëria! Jo, ku do festosh? Normalet e Eurovision. Kanë lëvizur tifozët, po fillojnë të festojnë, kanë përshtypje. Vajza, vajza, vajza! Nuk arriti kap nga këtu ku jam. Ok, po ndjekim atmosferën, pra Linda. Nuk të gjo... Ku do festoni sonte? Do taljem, do bashkojmë me qunat e stadiumit, do festojmë. Është arritje shumë e madhe. Do t'indisni rrugët e Tiranës sonte? Do t'indisni rrugët e Tiranës sonte? Po, pa tjetër, pa tjetër. Me do keni ardhur me... Forza Shqipëri. Ku do festosh ti birin? Ha? Ku do festosh ti? Ja, rrugë. Në Tiranë, në Tiranë, do festojnë gjithë në kryeqytetin, do festojnë gjithë në rrugët e Tiranës. Edhe unë së bashku me të gjithë tifozët. Mirë, Enilda, na lër me pamje pa koment, ti ndjekim pak pa koment, pa atmosferën. Patjetër. Ka qenë pra në shumë dhe. Ori po kërcen valle ndërkohë që ne Esmeralda, edhe Ori Joni është bashkuar valles në shesh. Në fakt këtë fund. Po, Ori dëgjohesh. Po. Ori ka shijuar më shumë se kushdo tjetër. Po festojmë këtu në shesh. Mirë e bota, Ori. Ne jemi shumë gjenozë për ti, Ori. Na e bërë e zili, Ori. Se për ti të gjithave, ja, një shështimë në në shumë të bukur. Po festojmë së bashku. Në fakt ju vetëm unë për i gjithë sheshi sot po festojnë dhe po kërcejnë të gjithë së bashku këtë kualifikim. Mendimin e operatorit dhe ju mund të ashini. Në... Si për tavolinave po kërcejnë. Djem të vajzat, shqiptare që kanë ardhur përpara ndeshjes sot. Ka filluar dhe festa brenda në stadium.